Edhe i pyetje kisha unë, pra krahasimet e analiza politike është e qartë pse doktori bën atë që bën dhe shumë mirë bën që e bën. Dhe ajo që unë kam si pyetje dhe si shqetësim fakt, kam filluar ta kem, në raport me SPAK-un që modestisht e kam mbështetur dhe do ta mbështes sepse mendoj se është një gjë e mirë që po ndodh ti vendi, është ore, a kompleksoheni nga sulmet dhe atakimet që ju bën opozita që janë kaq në një farë mënyrë si të ndrojtur në raport me? Pra, ne shohim një Ilirmet që i bën spektakël SPAK-ut, një salibërisht që i bën një spektakël SPAK-ut, dhe një SPAK i kompleksuar për shembull për të marrë 21 janarin dhe për ta hetuar. Se fundi e fundit SPAK-u e ti me bënë, nuk vendos, nuk bën drejtsinë e vendos gjykata atje, vendimin. Pra, jo, po thua pra kjo gjuhë e ashpër e politikanëve ndaj SPAK-ut. Shoh një lloj kompleksimi dhe këtë unë e kam shqetësim. Shoh një lloj kompleksimi të SPAK-ut në raport me Salibërishën dhe Ilirmetën. Pra, shumë mirë që hetojnë Ilir Beqen për dreka dhe darka, 10 mijëra euro, po pse paralelisht nuk ecin hetimet... Po pse e shef këtë për... kompleksim të SPAK-ut? Ata janë të dy në hetim. Tani, të hetosh dikë, një drejtor X, për 10.000 euro, është detyra e SPAK-ut. Po. Kjo është një qime në syrin e problemit që ka korrupsioni në Shqipëri. Jo, pyetja është ku e shikon kompleksin që po shfaq SPAK ndaj këtyre dy figurave. Ndërkohë që të dy janë hetim. E shoh tek shpejtësia e veprimeve dhe hetimeve të njëra çështje dhe tek çështja tjetër. Okay. Ktu nuk dim asgjë. Ja, bën report TV-a dhe shqiptarja.com gazetarët më shumë investigime dhe është një fakt që pëllet që nesër kjo çështje duhet ishte të hetimi pasuror, duhet ishte mbyllur më. Domethënë këtu nuk ka, ore merr rrogat e këtyre. Merr vlerën e asaj vile dhe nuk justifikon dot një vilë. Nuk e di nëse zoti Spahiu mund më japë një përgjigje. Tani unë shoh dhe ka një kompleks të spaku vetëm një gjëje, i trëm vetëm një gjëje, pa e rëndësishme. Ta mbyll. I trëm vetëm një gjëje dhe e kam si pyetje dhe si shqetësim më shumë se sa konstatim, se po ta kisha konstatim nuk do e mbështesja SPAK-un, aq fuqisa çka mun një fjalë goje. Po. Por të jetë e vërtetë që të ketë një lloj kompleksimi nga sulmet e Berishës dhe Tmetës, nga anë e SPAK-ut, për mua kjo nuk do ishte më drejtësi, kjo do ishte tragjedi. Domethënë ka. Okej. Okay. Spaju para se të në publicitet, ka një e shef që SPAK-u është i kompleksuar para këtyre dy figurave? Të rëndësishme. Jo vetëm që është i kompleksuar, po është dhe disproporcional, që do të thotë SPAK-u ka arrestuar një grua, një zonjë, një nën, e cila ishte zyrtare për një ark peshk dhe një celular iPhone për rushfet, e ka futur në kokër burgut, e ka arrestuar me masën e ka hetuar me masën më të rëndë të sigurisë me arrest me burg. Ndërkohë, Meta dhe Berisha kanë 5 dosje nga vrasje deri tek çështje korrupsioni pasiv apo fshehje pasurie dhe nuk u xojnë të marrin këtë masë siguri. E dyta, për të lidhur tek çështja, se ende s'kan folur për çështje. Edhe tek çështja të cilën hetojnë këta, janë të kompleksuar. Pse janë të kompleksuar, Denis?